Mirë, ne jemi përsëri në transmetim, jemi në pjesën e dytë, sa i takon të ftuarve tanë dhe do të flasim për një tematikë shumë interesante. Unë ju thash edhe pak më herët që shpeshherë ndodhë që kur një këngëtar apo një këngëtare publikon një këngë sot në platformat, po themi në YouTube, të nesër me nëshojmë që numri klikimeve që kënga është pare dëgjuar, shkon me njerë automatikisht 1 milion. Shumë nga ta cilët nuk e kuptojnë se si ndodh, ne do të shpjegojmë tani, për të arsion kam knajtësin që në studiët kem CEO-n e Akromax, Aldor Nini, mirëmëngjes, mirë se erdhët. Mirëmëngjes, faleminderit për ftesën. Faleminderit shumë që jeni këtu, ne kemi marrë shkas në fakt edhe nga disa pohime që juve të keni bërë sa i takon lajmeve, kur ju keni zbuluar emrat e personave apo muzikantëve, këngëtarëve që kanë blerë klikime. Pa. Si funksionon realisht ky treg? I blerjes së klikimeve apo pasjes së klikimeve reale? Atëherë, blerja e klikimeve nuk janë klikime të cilat janë nga një audiencë e cila faktikisht na dëgjon ose e dëgjon artistin, por janë klikime të cilat gjenerohen nga vende si India, Filipinat, Indonezia. Që do të thënë, ne me zor ja tregojmë personave në këto shtete klipin ton, videoklipin muzikor, në mënyrë që numri klikimeve poshtë videos të rritet. Ja u imponojmë pra. Ja imponojmë. E kuptoj. Dhe nuk ka lidhje me dëshirën e lirë që një indian të dëgjoj ose të shikoj një videoklip shqiptar. Sigurisht që teorikisht mund të ekzistoj edhe një këngë si për shumë të Kalali Shpirt që ka kaluar edhe vëndet në të cilat jetojnë shqiptar që shikojnë dhe dëgjojnë këngën, por shumica e këngëve janë dëgjohen, po janë të rradha. Po. Si e shpjegoni ju faktin që publikohet kënga sot dhe po sot ka një numër të madh klikimesh? Kur u dëgjua kaq shumë? Po dëgjua ke në Turqi, në gjithë vendet e Medurisit. Pra janë reale ato që? Po, janë reale. Janë reale. Po, dhe personat kanë bërë dhe koncerte në ato vende, janë ftuar. Njihen. Kështu që njihen, po. Cilët janë ata këngëtar? Mund duat i thoni ju, jo se ne nuk i themi, po. Ne jemi bazuar tek pohimet tuaja, po. Kur keni folur për Ledri Bulën, Alban Ramosaj, Ardit Sunin, si funksionon kjo blerja e klikimeve? Sa shpenzohet për të blerë një klikim? Atë e 1 milion klikime kushtojnë diku te 1.200 euro. Këto lek i paguan një ndërmjetësi, diku që të takon kafe, nëpërmjet emailit, t'ia çon me Western Union, ia jep cash. E kuptoj, dhe, ka platforma. Po, ka, po. Dhe i dërgohet linku i videos për kace, të cilët do t'ia shtosë këto klikime. Dhe për 1-2 ditë ai ja kalon lekët një platforme tjetër e cila bën pjesën e gjenerimit të klikimeve dhe për 1-2 ditë i ke 1 milion klikime ose mund t'i bësh edhe kështu që çdo ditë të shtohen nga 200.000 klikime, që mos të bie në sy. E kuptoj, dhe çfarë fitoj unë si këngëtar që i bleva këto klikimet? Asgjë, mund të thuash palve të treta që kosa shumë klikime kam, dhe ndërkohë se ka dëgjuar njëri këngën. Pra kjo nuk sjell asnjë benefit. Jo, benefit nuk sjell nga ana e marketingut. Do të thënë, disa artistë më kanë pohuar mua që edhe fakti që thjesht numri poshtë këngës është i lartë, mund të konsiderohet si marketing në vetvete. Por është njësoj si kur ne të shesim të një çantë Louis Vuitton për originale. Por nuk është originale, por të shesim si originale. Në shikimin e parë do na duket si e sukseshme ose si e mirë, por në momentin që të e përdorim dhe hapim, janë... Ka shumë elemente të cilët dalojnë. Si bëhet pjesë e platformës tuaj, një videoklip, një këngë, një produkt muzikor? Çfarë parametrash duhet të plotësoj një individ? Atëherë, ne nuk bëjmë filtrimin artistik, ne kemi thjesht parametrat të cilat i përcakton dhe platforma, çfarë do të jetë muzikë, çfarë do të jetë këngë, videoklipi do të jetë bërë, tani edhe me telefon mund të bëhet një videoklip faktikisht, se kemi pasur parametrat për para që theshim që do të jetë një videoklip i gjëruar me kamera profesionale, por as ajo nuk qëndron më. Unë sot do thoja çdo video e cila ti kur e shikon, shikon edhe vlerat artistike në atë video, mund t'i plotësoj kriterët, nuk ka ndonjë kriter specifik. Dhe çfarë fiton këngëtari? Do të thënë cili është përfitimi këngëtarit mbrapsht? Dua këtë informacion sepse mund të ketë persona të moshës ndoshta mbi 40-50 vjet që janë mësuar dikur me kaseta, me DVD, dhe është gjithmonë ajo ideja që të ishet DVD-n, CD-n e muzikës, mbrapsht merr fitimin pse të shitet dhe merr lekët nga distribucioni. Po aktualisht si funksionon? Aktualisht të ardhurat në tregjet digitale gjenerohen vetëm nga audiencia jashtë Shqipërisë. Që është një problem brenda Shqipërisë? Jo. Ja, ja, po pse nuk e kemi ne këtë mundësi? Po sepse nuk shesim reklama brenda territorit shqiptar, se kemi akoma probleme të mëdha me
të drejtat e autorit, të agjencitë kolektive, me tregun e reklamave I cili, domethënë, në Shqipëri në platformat si YouTube, TikTok dhe të tjera platforma nuk është akoma aktiv. Kështu që ne jemi të detyruar të gjenerojmë këto të ardhura jashtë Shqipërisë. Dhe këtu fillon problemi se I bie që ne duhet të tërheqim audiencën jashtë Shqipërisë që të shikojë videoklipin ton. Nëse ne kemi një këngë e cila është super e pëlqyer në Shqipëri edhe në territorin e Kosovës, nëse ne nuk kapim diasporën në Gjermani, Zvicër, Angli, atëherë ne nuk gjenerojmë asnjë të ardhur. Kjo bëhet përmes jush? Kapja audiencës në diaspor mund të bëhet nëpërmjet nesh. Ne kemi mjetet e marketingut me të cilën ne ja përcjellim audiencës për katën diaspor, sigurisht dhe informacion që ka dalë një këngë ose një videoklip për I. Por në fund të ditës është në varësi të dhe pëlqimit të edhe produktit që ofrohet. Po, ne kemi pas një rast një këngë në kohën e kaluar me një artist shumë të njohur, por kënga nuk ishte dhe aq themi në nivelin që duaj. Ndosht jo në nivel, dukesh e goxha mirë, por nuk I ka pëlqyer audiencës. Dhe pasi 500.000 personave ju shërbye për ta parë atë si këngë, vetëm diku te 100-200 e panë. Domethënë, tani ky është një domethënës që artisti ka bërë diçka gabim. Dhe këtu tani artisti kishte dy mundësi, ose të reflektonte për produktin e ardhshëm që të bëheshe më I mirë, ose të blende 1 milion klikime që të gjithë mendonin sikur kënga është e suksesshme. E kuptoj. Kto janë dy mundësitë që kanë. Unë do sugjeroj më mirë të reflektonte se me klikimet fallse dhe po I bleve këtë herë dhe herës tjetër, nuk është se do të shtysh dot se në fund ato disa qindra persona ngelin që e kanë parë këngën. Që e kanë parë dhe e kanë pëlqyer. Në momentin që ju keni bërë të deklaratë, në mos jam e gabuar, ka patur dhe reagime nga Ardi Çuni, sa I takon në mos gaboj, që ju thatë që kanë bler klikime. Si ndiheni kur vin këto reagime? Atëre, se të thuash të vërtetën ashtu siç është, jo të gjithëve ju pëlqen. Po. Unë nuk kam asgjë me personat që po citoj emrat, absolutisht. Thjesht dua të kuptoj si funksionon tregu muzikor dhe se si qëndron çështja në blerjen apo jo të klikimeve, të qenit real apo jo. Po. Atëre, në përgjithësi, në tregun shqiptar kemi pasur gjithmonë problemin me klikimet e blera. Por normalisht edhe me famën të falsifikuar. Kjo nuk ekziston vetëm në YouTube, kjo ekziston edhe me artikuj që shkruen për me informacionet e pavërteta, që fryen. Kështu që blera klikimeve për disa personazhe publike është një gjë totalisht normale. Dhe pritej faktikisht që do kishte reagime të tilla, sepse disa personazh në Shqipëri janë të varur nga ky fenomeni I fryrjes së informacionit në mënyrë që të qëndrojë në skenë. Ka artistë të tjerë që nuk I duhet fare fryrja sepse I njeh gjithë Shqipëria. Si për shembull Sean Hoxha, po marr një rast, nuk ka nevojë fare. Kështu që është një gjë që priteshe dhe normalisht që nuk ndihesh mirë, por kjo është pjesë e punës sepse unë në fund të ditës përfaqësoj ato 6500 klientët që I kemi nga ana e muzikës te kompania Acromax. Dhe nga ato 6500, me beso, shumica është kundra klikimeve të falsifikuara dhe të blera. Dhe ndër ato dhe gjithë artistët e mdhenj që I kemi, të më thënë, brenda katalogut, të gjithë më kanë dhënë, të më thënë, feedbackun shumë pozitiv për fushatën që kemi bërë. Kanë thënë shqyrë që dole mediatikisht edhe sqarove këtë sitem, se edhe ne kemi problemin me organizatorët e klubeve, dhe palë të treta të cilat nuk e kuptojnë akoma si funksionon ky problemi me klikimet e blera. E kuptoj. Ndërkohë Aldor ti fole në fakt edhe për persona të cilët I kanë klikimet reale, janë okay. Mund të themi edhe emra konkret cilët janë ata artistë të cilët realisht kanë bërë mirë punën e tyre dhe kanë marrë të pëlqim nga shikuesit pastaj dhe nga dëgjuesit. Po, kemi për shumë si që thash, Noizin. E përmend gjithmonë që gjithmonë ka pasur një pëlqim shumë të madh nga audienca. Edhe nuk ka pasur nevojë që të blej klikime ndonjëherë, sidomos te kënga e fundit me Loredanën. Kemi pastaj Getuar Selimin, Maikun, që kanë qenë artist goxha të suksesshëm, edhe normalisht është edhe Enca nga ana e artistëve femër, të cilët kanë pasur goxha sukses edhe pa bler asnjë lloj klikimi. Po produksionet e tjera muzikore, të cilat, ose të ndërtoj pyetje ndryshe, në moment që një këngëtar ri gjatë pa prodhuar muzik,
pa ofruar për tregun muzikor, për dëgjuesit, një videoklip dhe një këngë. Rikthehet pas një viti apo dy vitesh. Ka impakt negativ kjo? Në atë aq sa ju mund të vëreni dhe të kuptoni. Po, unë do thoja që është shumë e rëndësishme që artisti të prodhojë vazhdimisht këngë, por normalisht ka artisti që thashë edhe unë si Jan Hoxha që kur njifen për një kohë shumë të gjatë, ato edhe në qofë se rikthehen dhe nuk bëjnë këngë për një dy vite, prapë mund të rikthehen atje ku ishin për para. Po. Keni thënë që ta Adelina, në mos gaboj, Adelina këngëtari, Adelina Tahiri, Berisha. Adelina Berisha, po. Ka blerë klikime. Po, ka blerë, ishte e bindur që nuk ka blerë, ne nëzorëm Po si mund të bindet? Si mund të bindet? Jo, si mund të bindet, si mund të thot me bindje që nuk i kam blerë? Nuk e di, ka besuar persona që i ka rreth vetës, ka gënjur vetën, nuk e di, një nga këto të... Dhe ju i faktoni që këto nuk janë klikime reale? Po, ja kemi dërguar faktet edhe ajo pasaj nuk u përgjigj më. Vërtet? Po. Kërkojnë, kur ka të tila, ndoshta po them për plasje, a kërkojnë për sëri bashkëpunimin me ju? Nuk e di. Edhe në zakonisht ka pasur dhe me artistë për plasje, vazhdimisht janë kthyer prapë për të bashkëpunuar me ne. Te Adelina nuk e di, faktikisht ne nuk na intereson një bashkëpunim me Adelinën, që Adelina ka klikime fallco. Se ne nuk... E dëmtojnë punën tuaj, ndjes që ndërpreva, e dëmtojnë platformën dhe punën tuaj, këngëtarë që afrohen dhe kanë produkt që i kanë blerë klikimet. Po. Nëse po, si e dëmtojnë? E dëmtojnë sepse në momentin që unë ja tregoj një videoklip një personi në Indi, i cili është një klikim i forcuar, ai nuk do të shikojë deri në fund videoklipin, kështu që platforma YouTube do mendojë që nuk çeka një material që ja vlen për ta shpërndarë në mënyrë organike. Pse YouTube i njoftohet kur materiali nuk është çuar deri në fund? Po, e ka, me sekondazhe disa sa sekondazh. E ka si opsion. Po. Kështu që në atë moment YouTube e di që ky videoklip ndoshta çeka tërheqës në titull, në foton, që klikohet, por mas 10 sekonda shumica e ka mbyllur, kështu që thotë, ok, këtë videoklip unë nuk përja propagoj paleve të treta, që mund tjetë në mënyrë organike, sepse nuk që i ka interesant për të parë dhe në fund. Kështu që i prishe dhe vetës pun për audiencën reale. Pa tjetër, cilat janë platformat që paguajnë më shumë, Aldor, si pas jush? Data një, u do theja për pjesën e këngëve shqiptare YouTube-i, thjesht se kap më shumë audiencë, ndërsa për çdo 100.000 shikues ose dëgjues është Spotify. Spotify, pa. Bën të pasur, është pyeti pa klishe, a fitojnë mirë të ardhura artistët nga klikimet në YouTube? Ka disa që fitojnë shumë, po ka dhe disa që fitojnë shumë pak. Unë do thëja që nuk është akoma në nivellet që duhet të ishte. Ti e bën krasimin me botën, besoj, e? Me botën normalisht që fitojnë shumë pak, të gjithë. Të gjithë fitojnë shumë pak. Edhe artistët shumë të sukseshëm, por... ka disa artistë që për arsye të një këngë që cila ndez në diaspor, fitojnë shumë të ardhura. Më shumë se, themi, kolegët e tyre të cilët ka një këngë shumë të sukseshme, por nuk ka kaluar në tregun e diasporës. Aktivitetet e fundit muzikore, eventet e mëdha muzikore që organizohen, kënga magjike apo festivali fundit i realizuar nga RTSH, si janë në këndvështrimin tuaj? Dhe tani të kënga magjike, unë i kam ndjekur klikimet, normalisht, sepse verifikojmë dhe pjesën e klikimeve falso. Janë disa këngë që kanë bërë klikime diku të 80.000, 100.000 klikime reale, ndërsa pjesa tjetër është shumë e dobët, të thoja unë. Është shumë e dobët në klikime? Në klikime, po. Tani mund tjetë një emision shumë i sukseshëm në ekran, por dhe pjesa e botës digitale... Sepse dhe ajo fletët, njerëzit aty po shkojnë, drejtë saj po shkojnë. Kështu që unë nuk e di, dhe në festivali këngës, duke shikuar shikueshmërinë që ka pasur vitin e kaluar, dhe i tani e shikojmë me klikime më përpara këngës magjike. Festivalin e RTSH-s? RTSH-s, po. Është më përpara, mendoni ju? Aktualisht, po. Krahasim vitin e kaluar i festivalit këngës me këngën magjike të këtij viti. Cilët janë këngëtarët më të klikuar aktualisht në këto dy kompeticione për cilat po flasim? Po, kënga e Ronelës patjetër që ka qenë goxha e klikuar. Dhe Albano Ramosa, ka qenë shumë i klikuar, pavarësisht që në këngën e fundit ka blerë dhe ai klikime, do më thënë... Ne po flasim për ato realet. Për ato realet. Ndërsa, të kënga magjike kemi Angela Peristerin, që ka qenë goxha e sukseshme. Po si vjet?
Si vjet kute, kënga magjike. Kënga magjike, kush duket më i suksesshëm? Angela Peristeri. Angela Peristeri është si vjet. Ah, okay, mendova se mos është ajo edhe krahasimisht. Angela Peristeri si vjet, po. Dhe në fakt ka bërë një balat mirë dhe duket që pëlqet edhe këndohet. Aldor, unë të falenderoj shumë që ishe në studio. Faleminderit që na zbulove një pjesë të një bote që ne ndoshta e prekim shpesh, futemi e klikojmë e shikojmë, por nuk e njohim se si realisht funksionon. Patjetër, shumë faleminderit për ftesën. Të falenderoj shumë.